Mes rrugës Myslym Shyri dhe Gjykatës Tiranës shitet ambient 3+1 i përshtatshëm për klinikë, klinikë dentare, estetike apo industri të tjera. Kemi një ambient qendror i cili mund të përdoret për recepcion, këtu është një nga sallat, është apartament me shumë dritë, investuar bukur, me tavane me gips, ndriçim e lehtë, me parket druri. Në të majtë kemi një tualet modern, baka deri në tavan, me dritare, pra me ajrosje si tualet. Në qendër të apartamentit, i cili ndodhet në kat të dytë, ti mund të vendosësh recepcionin, pastaj ke edhe dy ambiente të tjera pune. Ky është njëri prej tyre dhe ky është ambienti i tretë. Vendodhja është shumë e mirë, investimi cilësor, apartamenti e ka sipërfaqen 100 metër katror dhe del në treg me çmimin 269.000 euro. Kontakto menjëherë në numrin e telefonit për më shumë informacion dhe për ta parë nga afër.